jetonim këtyre sulmeve fal fuqisë së njerëzve. Dhe shumë ngjashme në fakt edhe me historinë e Shqipërisë, e sidomos me atë të opozitës konkretisht, duke filluar që nga media të cilat janë totalisht kundër, që nga qasje që ka patur qeveria përkundrejt opozitës apo edhe hetimi liderëve politik të opozitës. Një siç ka ndodhur me Donald Trump. Edhe goditja fizike pra për çdo përpjekje për fshir heqjen e emrit nga fleta e votimit, kështu që edhe ne si qytetar na frymëzon triumfi i presidentit Trump, edhe triumfi i Partisë Republikane, dhe një tjetër mësim që ne marrim është që kur ti u flet qytetarëve për të vërtetat, kur ti u jep atyre një program të konsoliduar se si përmirësohet jeta e tyre, ky është shërbimi më i mirë që i bën vendit. Dhe unë jam e sigurt që e njëjta i njëjti reflektim do të ndodhë në shoqërinë shqiptare, siç e kemi parë edhe të ndodhë që njerëzit nuk e përtypin dot më propagandën trushplarëse të kësaj qeverie, për kundrazi kanë reaguar dhe vazhdojnë të reagojnë dhe do të përqafojnë atë forcë politike që i motivon ato dhe që u jep shpresë për një mirëqenie më të mirë dhe për një jetë dinjitoze në Shqipëri. Kështu që në këtë kuptim, ne të gjithë sot, si shqiptar, ndihemi të frymëzuar dy fishë, jo vetëm sepse kemi parë një ringritje të Shteteve Bashkuara të Amerikës, një simbol të jashtëzakonshëm për gjithë botën. Por keni parë reagimin e qytetarëve dhe lirive, por edhe një ngjashmëri tash me rastin e Shqipërisë që na bën të frymëzohemi nga kjo. Po, të ndalemi pak këtu, zonja Zhulali, tek ngjashmëritë pra me situatës e fushatës elektorale, programit elektoral ne jemi shumë pranë zgjedhjeve, ndërkohë nga ana tjetër, me sa duket i vetmi ndryshim që kemi në rastin konkret Shqipëri-Amerikë është që populli amerikan nuk shitet dhe nuk blihet. Nuk besoj që është ky problemi, këtu nuk është problemi i popullit që shitet dhe blihet. Këtu është problemi i një sistemi që ka ngritur Edi Rama, i cili fatkeqësisht ka përfituar për vendosjen e këtij sistemi, fal edhe mbylljes së syve për të bërë rotacionin e domosdoshëm politik dhe për të ndryshuar standardin e jetesës në Shqipëri. Partia Demokratike do të vazhdoj të drejtojë qytetarëve edhe me programin e saj, për e cila bazohet ka si shkyllë kryesore ekonominë që ka nevojë të domosdoshme për një ripërtëritje urgjente, në radhë parë duke i dhënë fund lidhjeve të qeverisjes me krimin, me oligarkët, dhe duke sjellë qeverisjen pranë interesit të qytetarëve, duke ulur taksat, duke ulur shpenzimet për lukset e panevojshme, duke luftuar korrupsionin dhe gjitha këto parat që mbliten nga taksat të qytetarëve shqiptar, duhet të shkojnë në shërbime për ta dhe në rritjen e mirëqenies së tyre, duke rritur pensionet, duke rritur rrogat dhe duke përmirësuar të gjitha shërbimet e tjera. Por kjo do të jetë edhe kolona kryesore, shtylla kurrizore e programit të Partisë Demokratike. E qartë, kam përshtypjen se kjo do të jetë edhe një lloj reflektimi nga ana e qytetarëve për të mos patur problematike që ne kemi evidentuar së bashku së fundmi, sidomos situata kriminale në Shqipëri dhe lidhjet e forta me politikën janë ajo çfarë le të themi ka tensionuar më shumë ti opozitën në këtë rast dhe ka përcjell kështu pothuajse të njëjta qëndrimin që edhe ju përcollet pak minuta më herët. Konkretisht, në rastin e Donald Trump, a ishte shumë i sakt, le të themi, programi i tij elektoral për të sjellë këtë lloj rezultati që ishte totalisht i çuditshëm në raport edhe me ato sondazhe që kemi parë më herët nga televizionet ndërkombëtare dhe vetë nga Kamala Harris? Po, siç e thash në fillim, Donald Trump është sëri për qytetarët amerikanë dhe jo ndaj emigrantëve në përgjithësi, si kundër u munduan që ta devijonin ose ta përdritnin debatin mediat e sponsorizuara ose ta anuara nga qeveria, por për emigracionin e palishëm, që është një fenomen që përsëri cënon standardin e jetesës së qytetarëve të thjeshtë, ngjashëm dhe në Shqipëri. Ajo që ka bërë Partia Demokratike, që flet për të vërtetat, që njerëzit arrin të shikojnë me sy, sa do që qeveria përpiqet të vendosë një mur censure apo propagande, në fund të ditës njerëzit e jetojnë çdo ditë.
Varfëria, sa do të zbukurohet, është diçka